Komenti unë gjithit Të dashu më krishtin sot në unë gjithin si pas Joanit, lecëm nga kapitulli 21, vargun 14, 25. Vargu 14 thot, kjo është e tërta herë që ju tregua tani Jesu i në të zëndëve ti pas unë gjallë për sëbdegurës. Pra, Zodi Krisht ishe shfaqër dhe dyret të tjera para se shfaqin në këtë rast të kapostit, e në parë kemi kur a i në pasi u njallë për së vdekur është ditën e djel, u shfaq të kata në mbrëmje të ditës e djel, kur apostit ishin të mbyllur në dhomë. Erë në dytë e kemi më basë njave, dhe hera tretë është kjo rast, kur apostit vajtën për të peshkuar disa për tyre në detin e Galilesë. Dhe Zotë Jezu Krisht shfaqet në bregun e detit Galilesë dhe i thot apostive në kishin diçka, pra kishin zën do një peshk. Por apostu në basi ishin lodhur gjithë natë, nuk kishin zën asgjë, atëre zoti tha hidhë retat nga djatha. Dhe kur i hodhën nga djatha, atëre zun shumë peshk. Më antë kësaj mrekullie, ata kuptuan që a i që ishte në bregun e dedet, që zoti Jezu Krisht, dhe zoti ifton që të vinë në breg, basi të në nëzirën e retën që ishte plot me peshk, dhe të hanin. Pas i hangren pra, Isu i thot Simon pjetit, Simon i onajt, a më do më e përse këta? I thot, po, Zot, t'je di se të dua. I thot, ati kuloti shqerat e mja. Pas i hangren, pra Zotin fjidhim u kujdes për nevojat fizike të aposove të cilët kishin gjithnatën të lodhur dhe nuk kishin grëna zgjët, dhe në basi ata hangren, pra ushim fizik, kishin nevoj për një ushim tjetër për ushimin shpirëtorë. Zoti Jezu Krishti në çdo shfaqje që bënte mbas ngjalljes, i mësonte apostujt, i përforconte në misionin e gjallës së tij, por dhe i mësonte sepse ata tashmë do të shkonin të vetëm në gjithë botën për të lajmin e mirë. Por ishte një punë e papërfunduar me apostull Simon Pietrin, që siç dim, për shkak të krenarisë së tij, ra në mohim, pra e mohoi Zotin 3 herë. Por, aposu shëmpjetri nuk ranë në dëshpërim si juda, i cili nuk u pendua por vari veten, por aposus Simon Pietri qa u hithur për atë që bëri për para Zotit, pra që më hoj, dhe priti me shpes më e Zotit, e cila u dha, sepse uh, kur ëngjit u shfaqen të gratë miraprurse, ëngjit lajmëruan gratë dhe i thanë shkonit dhe lajmëronin Pietrin që zoti unë gjallë. Për të reguar se zoti e kishte pranuar pendimin e aposus Simonit, por akoma apostulli nuk e kishte bërë pohimin e ti. Pra ndaj dhe Zoti i thot, Simon, i onajt, a më do më te përse këta? I thot, po, Zot, ti e di se të dua. I thot, a më do, pra, dhe i thot, po, Zot, ti e di se të dua. A më do me një dashurit të vërtet, dhe aposu Simoni e pranon se e do me dashurit të vërtet, që në greqisht qëhet agapi, dhe e do dhe me dashurit eh, që në greqisht qëhet fileo, pra me dashurit vlazërore. Pra nuk e do në mënyrë të veçantë si kishte pohuar para se Zoti Krisht të shkonte në kryq. Pra sigur ai e deshte më shumë se të tjerë dhe dim që ai pavarësisht se bëri këtë pohim, ai e mohoi, por ai e deshte ashtu siç e deshin edhe apostujt e tjerë. Dhe Zoti thot: "Kulloti shqerat e mia." Pra Zoti Jezu Krisht tashmë apo Shën pjetrin, po e restauron si figur apostolike, po e vendos përsëri atë në pozicionin apostolik, duke i dhënë detyrën të kulloti shërat e Zotit, pra besimtarët, ata më të vëzhgjit. I thot prapë për së dyti, Simon Ionajt, a më do, i thot, po o Zot, ti e di se të dua, i thot, ruaj dhe në të mija. Përse i Zot e pyet apostullin që a i të bëj pohimin e dytë, se e do, dhe në basi bëri pohimin e dytë, i thot, ruaj dhe në të mija. Pra i jeb një detyr apostolike, baritore, që të kujdeset të imbroj delet e përëndis. I thot për së treti, a më do, dhe i tha, zot, ti di të gjitha, ti e di se të dua, is u i thot, kulot dhe në temia. Pra, pyetja për së treti u bë, sepse aposu shëmpjeti duhet pohonte tre herë se deshte, dhe kështu a i largoj përfundimisht nga mohimi që i bëri tre zotit, dhe në basi A i tha, ti o Zot i ditë gjitha, pra u përull për para gjithë diturisë të Zotit, ndryshe nga ere par kura i po i kunder nga dëshmia që tha Zotit të gjithë do të më lini vetëm, pra a i tha, si kur të gjithë të lën vetëm, unë nuk të lë, duke besuar në mëndin e ti, tashmë a i e një të Zotit një zukrisht, si të gjithë dishëm, pra si përëndi, dhe i tha, Zot të i di të gjitha, ti e di se të dua. Dhe përsëri Zoti i dha detyrën të kulloti dhënt e tij pra besimtar. Pra i dha detyrën apostolike, që është një detyrë shërbimi, sakrifice dhe mbrojtje e besnikëve të Zotit që kanë nevojë për një drejtim, për një bari dhe këtë do ta vazhdonin ta bënin apostujt. Në vargun 18 thuhet: Me të vërtetë, me të vërtetë vërtet, po të them, kur ishe më i ri, ngjishje veten tënde dhe ecje ku të doje, po kur të plakesh, do të shish duart e tua dhe të njëri do të ngjesh ty dhe do të shpirë aty ku të mos duash. Pra Zoti Krisht përsëri po i thoshte me autoritetin e tij si Perëndi, me të vërtetë, me të vërtetë po të them. I tregon apostull Pietrit natyrën e tij, i cila ishte një natyrë ekspresive dhe i tregon se në rinin e tij ai bënte çfarë të dëshironte, por tashmë ai ishte nën zgjedhën e Zotit dhe dojeste jo më si pas vullnetit dhe mëndis ti, po si pas vullnetit dhe hirit përëndis, dhe do shërben të shërbente Zotit deri në një moshë të thyr, por në atë moshë ai do të përfundonte veprën e tij apostolike duke e dhën veten si një fli, si një martir për besimin në Zotin Jezu Krisht. Dhe kjo vërtet ka ndodhur në vitet 69 në basë Krishtit, kur aposu shën pjetëri qenë në Romë, atëre në Roni, i cili dojgji Romën, dhe fajnë për digjën e Romës a i i angarkojit kryshterve dhe kështu filloj përndikja kunder të kryshterve. Një tradit thot që aposu shën pjetri u larguan nga Roma për shkak të përndikjes dhe rrugës pa zotin që po shkonte drejt Romës. Dhe i bë një pytje ku po shkon pra ku o vadis dhe thua që zotin i tha po shkoj në Rom që të kryzojmë për për besnikët e mi. Atere shën pjetri kujtoj fjale që i tha zotin që ti të të martirizohesh në fundin e jetës stënde dhe kthehet përsëri në Rom A dhe paraqiten përpara armiqve të cilët ashtu siç kishte parathën Zoti e kryqëzojnë jo me Koklard, sepse apostulli nuk pranoi, duke thënë se mësuesi im u kryzua me Koklard që shikonte mua poshtë në Hades dhe më shpëtonte, por mua do të më ngrizoni me Kok poshtë që shikoj prej poshtë drejt ati në lartësi dhe të pres për ati shpëtimin. Kështu që Apostu Shën Pietri u kryzua në kodrën e Vatikanit. Pra, profetësia që Zoti i tha apostit u realizua. Të dashu më kryshin të gjithë neve, si besimtari jemi thirur ti shërbem Zotit Krysh, por në mënyt veçant, ata që kanë hirin apostolik të këtu flasim për peshkopat e kishës, për priftërind, për ata që kanë hirin priftëror. Dhe ata kanë një thirje të veçant nga Zoti, një thirje që duhet të përmbushet në dashuri për Zotin dhe në dashuri për të afrimit, në dashuri për delet e përëndis, për qingjen e përëndis, është një shërbes sakrifice, flijuse për të afrimit. Dhe, si shtash, pra, për besnikët e Zotit. Këta në e thotë shumë bukur dhe aposu shumë pavli në letën drejtuar Filipianve. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për mëndjemalësi, por me përrusi se të të më shumë se vetë Mos mendoj se cili për interesin e vet, por edhe atë të të tjerëve. Kinë ju po atë ndjen që ishte njiu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajtë perendije, nuk e çmoi si një gjë ku mund të mbajë fort për të qenë i barabartë me perëndin, por e zbrazi veten e tij, duke marrë trajtë të shërbëtorit, u bën ngjashëm me njerzit, dhe duke u gjetur nga pamja e jashme, po si njëri e pruli veten duke bërë i bindur deri në vdekje, deri në vdekje kryqi. Dhe këtë e shikojmë në mënyrë shumë të qartë tek apostull Simon Pietri, i cili ai që ishte mohues, u bë pohues, u bë apostull i cili shërbëvi ë qingjave dhe deleve, i mbrojti ato, por dhe u bë i bindur deri në fund sipas vullnetit të Perëndis dhe në vdekje dhe në vdekje kryqi. Vargu 19 thotë Edhe tha këtë duke shënuar me çfarë vdekje kishte për lavdëruar Perëndin. Pra është që tham pak më përpara. Në vargu 20 thuhet, edhe si tha këtë i thotë, eja pas meje dhe Pietri u kthye dhe shënzënësit që donte Isu i duke ardhur prapa, i cili në darkë i pati rën mbi e tha: "Zot, cili është ai që tradhton?" Pietri ku par këtë i thot jesuit, "Zot, po ky do të bëhet?" Parashikojmë që apostullin Pietri tashmë, mbasi rimerr detyrën apostolike, shkon mbaz Zotit, Por mbrapa shikon nxënësin e dashur të Zotit Shën Joanin, pra është ai që identifikohet me personin që ra në krarorin e Zotit. Dhe Pietri bën një pyetje, ë, kureshtare, Çfarë do të bëhet me atë? Jezu i thotë, nëse dua të mbes ai derisa të vijun ti çke, ti je ja pas meje. Zoti i thot apostull Shëmpietit që nuk të takon ty se ç'do të bëhet me atë. Ti ke detyrën tënde apostolike dhe ez në rrugën që është të caktuar ty. Por të drejtat mbi apostujt nuk e kishte Shëmpietri, por i kishte vet Zoti. Prandaj Apostu Shën Pietri është një apostull i cili ka midis apostuve parësin, por a ishtë i barabart me aposit dhe kisha nuk drejtojt thjesht si zdikush mendon ose e interpreton nga aposit shën pjetri, por kisha drejtojt nga sinodi apostolik. E një gjë, sot vazhdojnë edhe në kishën apostolike, katolike, ortodokse, e cila drejtojt prej një sinodi. Dhe të gjithë për shkobët janë të barabart më disë njëri tjetit, duke respektuar parësinë, Por të gjithë kanë të drejtën e një vote dhe të një e, vendimi kolegial. Nëse dua të mbesaj derisa të vijun, ti çke, ti je pas meje. Pra si thash, është uh, autoriteti suprem i Zotit që çdo shërbëtor të bëj sipas vullnetit të Zotit. Doli pra kjo fjalë nga Blezit, sa i nxënës nuk vdes. Po Jesui nuk i tha se nuk vdes, por nëse dua të mbesaj ai derisa të vijun, ti çke. Pra u keq kuptuar ajo çfarë tha Zoti, pra a un dua që ai të mbes derisa un të vi? Zoti ishte duke thënë diçka tjetër dhe vërtet apostulli Shën Joani dhe ungjillor ishte ai që para pa ardhin e Zotit Jezu Krisht dhe këtë kemi në Apokalipsin në zbulesën. Në vargun 24 thuhet: "Ky është ai nxënë që dëshmon për këto dhe që shkroi këto dhe e dim se dëshmia e tij është e vërtetë." Në vargun 25 thotë: "Janë dhe shumë të tjera që bëri Jezu, të cilat në shkrofshin një nga një, kujtoni se bota vetë nuk do t'inzin të librat që kishte për të shkruar amin. Pra, a që shkruiti unë gjilin është shënë Johani Aposu dhe unë gjilor, dhe dim që a i e shkruiti këtë me dorën e nëzënsit të ti të dashur prohorit, edhe kjo unë gjil u shkruiti në Patmos, kur ishte internuar Aposu dhe unë gjilor i dhe unë gjilin bëllet me këtë fraz kajtë të male, që mrekullit që bëri Zoti nuk janë vetëm këto që neve lexojmë në Ungjill, këto janë disa mrekulli të përzgjedhura nga hiri i Shpirtit Shenjtë, po Zoti bëri aq shumë sa gjithë bota nuk mund t'i mbante. Të dashur më Krishtin, Zoti Jezu Krisht është biri i Perëndisë dhe biri i njeriu, si Perëndi ai krijoi universin, e mban atë, e kontrollon atë, ai u bë edhe biri i njeriu dhe erdhi mbi këtë dhe dhe krevi veprën shpëtimtare për njerëzit, a i kujdeset për gjithë shka dhe gjithë shka uh, dhe mbajt me antë të fjallës ti, si pas volnetit të atit, me antë të shpirtit shenjë. Pra ndaj, është e pa mundur që të shkruen të gjithë ato që ka bërë dhe bën Zoti Jesu Krisht. Por, neve, duke parë figurën e ti, dashurohemi me atë si një perëndi i gjithë pushteshëm, i gjithë mëshishëm, por dhe si një përëndi njëri i mbushur me dashuri fliuse i cili bëri veprat mëla për shpëtimin ton. Amin. dëgjuat komentin e Ungjillit